Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Prej kohësh nuk janë parë bashk, a mos është çifti drejt ndarjes? E Glitako flet hapur. Partnerja e Olsi Bylykut e Glitako është mjaft aktive në rrjetet sociale, ku shpesh ndan momente nga jeta e saj. Së fundmi ka realizuar një intervistë të shkurtër në Insta Story, në të cilën është përgjigjur disa pyetjeve të ndjekësve në lidhje me jetën personale. Këtë periudhë këngëtarja ka qëndruar shumë në heshtje, duke u përqendruar gjithë vëmendjen në karrierën e saj. Ajo nuk është parë as në shoqërinë e partnerit të saj, Olsi Bylykut, duke i shtyrë ndjekësit të mendojnë se mbas së dyshja po përjetojnë ndonjë krizë në çift. Mirpo Egli nuk ka lënë vend për dyshime, duke i vendosur pikat mbi i. A jeni zënë me Olsin? E ka pyetur drejt për drejt një fans, po kaq direkt ka qenë dhe përgjigja e saj. Jo. Egli dhe Olsi më parë shfaqeshin shpesh bashkë në rrjetet sociale, gjë të cilën së fundmi nuk e kemi parë. Një fan se cili është qetësuar, duke e pyetur këngëtaren, pse nuk po ju shohi me Olsin? Egli u shpreh se gjitha kjo vjen si pasojë angazhimeve të shumta që ka aktori së fundmi. Olsi po xhiron filmin e tij të ri, Punë kolosale. Ndaj nuk po kalojmë shumë kohë bashk. Faleminderit që interesoheni, ka shkruar ajo. Me po fakti që Olsi është me xhirime, ka një zgjidhje nga ndjekësit. Një fan se pyet Elgin pse nuk e shoqëron ajo të dashurin e saj kur është i zënë. Mirpo duket se çifti i kanë të ndara gjërat. Puna është punë. Ambientet e punës janë të punës, si të tijat, ashtu edhe të mijat. Kam shumë ditë që planifikoj të shkoj një orë gjyrime për pasionin dhe kinematografin, por nuk po shkputem dot, është shprehur ajo. Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit.